Shpërthime eksplozive në një shtyllë të tensionit të lartë në Fushkruj, Ministria e Brendshme e cilëson aktin terrorist, aludimet e socialistëve janë se kjo është një vepër e komanduar nga Partia Demokratike, kjo e fundit i cilëson qëndrimet shpifja. Presidenti Meta nuk do të ndërhyjë për të ulur në tryezë mazhorancën dhe opozitën, ai thotë se i ka kryer veprimet e tij ndërsa ironizon me rrezikun rus, duke thënë se kjo çështje po katandiset si rreziku i dikurshëm anglo-amerikan. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u bën thirrje partive politike të dorëzojnë brenda ditës së sotme listat prantarë dhe sekretarë të KZAZ-ve për zgjedhjet vendore. Partia Socialiste i dorëzon, ndërsa nga opozita nuk ka asnjë reagim. Kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku sulmon prokurorët e thotë se besueshmëria e publikut e organi akuzës ka rënë dhe se prokurorët po abuzojnë me pavarësinë pasi mungojnë mekanizmat për të kontrolluar veprimet e tyre. Zbardhen shkaqet e rrëzimit të dy avionëve Boeing 737 që shkaktuan qindra viktima në Etiopi dhe Indonezi. Hetimet tregojnë se ata humbën lartësi thuajse në të njëjtën kohë pak minuta pasi u ngritën në fluturim. Kristian Panucci vazhdon të drejtojë kombëtaren me dorë të hekur. Ai ka pezulluar portierin Thomas Trakosha për shkak se u vonua në grumbullim. Presidenti Duka thotë se është humbje e madhe, por mbron vendimin e trajnerit. Në mbrëma nga lajmet këtu në Klan do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore, do të nisim me njëherë gjithësisht me to. Një shpërthim eksploziv në një shtyllë të tensionit të lartë në Fushkruj, Ministria e Brendshme e ka cilësuar këtë akt si terrorist. Aludimet e socialistëve janë se kjo është një vepër e komanduar nga ana e Partisë Demokratike, ndërsa kjo e fundit i ka konsideruar këto qëndrime si shpifje. Një akt terrorist ka ndodhur mesditën e së hënës në zonën e Fushkrujës. Një sasi e konsiderueshme eksplozivi është vendosur në linjën e tensionit të lartë, Tiranë-Podgoricë dhe Tiranë-Prizren. Fatmirësisht nuk ka pasur banesa pranë, ndërkohë që shembja e shtyllës rrezikonte të lindte vendin pa energji elektrike. Në një deklaratë të përbashkët, Ministria e Energjisë e Infrastrukturës dhe ajo e Brendshme e kanë cilësuar një akt terrorist. Grupi hetimor po punon për zbuluar detajet të mëtejshme me interes për zbardhjen e kësaj ngjarje në total. Kjo është një vepër e rëndë kriminale e parashikuar nga Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë, vepra me qëllime terroriste dhe dënohet minimalisht me 15 vjet burg apo dhe burg për jetë. Shpresojmë shumë që kjo ngjarje mos ketë lidhje me politikën. Ndërkohë që deputeti socialist Tauland Balla dhe ministri Spiro Pali aluduan se akti i shpërthimit ishte vepër e komanduar nga demokratët. Sipas kreut të grupit parlamentar, aktet e dhunës të komanduara nga Basha dhe Berisha, sikurse rikthimi i sotëm tek Tritoli ndaj shtyllave të tensionit të lartë, synojnë të nxjinë fytyrën e Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve. Ndërkohë Partia Demokratike i ka cilësuar këto qëndrime si shpifje. Partia Demokratike hedh poshtë me neveri shpifjen e Tauland Ballës dhe Elisa Spiropalit se pas shpërthimit me tritol të shtyllave të tensionit të lartë qëndron PD-ja dhe opozita. Një shpifje e tillë tregon dëshpërimin e thellë të shefit të Taulantit dhe Elisës, i cili e ka lidhur fatin me krimin dhe porositësit e tritolit. Shtyllave të tensionit të lartë në Fushkruju janë vënë edhe herë të tjera sasi eksplozivi. Rasti më i fundit ishte ai ndodhur në janar të këtij viti. Presidenti Ilir Meta nuk do të ndërhyjë për të ndërmjetësuar një tryezë dialogu mes mazhorancës dhe opozitës, i pyetur nga ana e televizionit Klan. Ai thotë se i ka bërë të gjitha veprimet e tij. Përsa i përket rrezikut rus, kreu i shtetit tha se kjo çështje po katandiset si rreziku anglo-amerikan gjatë regjimit komunist. Presidenti i Republikës mendon se vendi është në një krizë serioze, jo vetëm politike, por shumë planshe. Por i pyetur nëse do të ndërmarrë një iniciativë për të ulur palët në dialog, kreu i shtetit shpreheti i rezervuar, pasi thotë se të gjitha veprimet e presidentit në funksion të zgjidhjes së krizës nuk janë dëgjuar dhe palët e kanë thelluar atë. Presidenti ka bërë të gjitha veprimet e tij prekohësh për të evituar këtë krizë serioze, jo vetëm politike, kushtetuese, institucionale, por edhe përfaqësimi tashmë. Dhe është për të ardhur keq që palët kanë nxituar dhe nxitojnë për të thelluar këtë krizë, por përsëri është detyra ime të bëj thirrje për reflektim nga të gjithë.
I pyetur nga televizioni Klan mbi raportin e shish që flet për tentativat e Rusisë për të rritur ndikimin në vendin tonë, çka nga mazhoranca është parë si rrezik për ta përdorur situatën politike aktuale kundër antarësimit në Bashkimin Evropian, presidenti Meta ironizon, duke i krahasuar këto deklarata me sloganet e regjimit komunist. Nuk duhet ta ndisim rrezikun rus si rrezikun anglo-amerikan në periudhën e të kaluarës për të fshehur shkaqet e vërteta të kësaj krize, të cilat janë të krijuara nga ne. Përfaqësitë diplomatike në vend janë pozicionuar kundër aksionit të opozitës dhe i kanë cilësuar legjitime qeverinë dhe parlamentin që kanë dalë nga zgjedhjet e 2017-s. I pyetur mbi këto deklarata, Meta thotë se politika shqiptare nuk duhet të fshihet pas ndërkombëtarëve. Klasa politike shqiptare duhet marrë përgjegjësitë e saj dhe nuk duhet të fshihet pas asnjë ndërkombëtari, siç ka ndodhur deri tani. Çështjet duhet zgjidhen me dialog, larg pazareve dhe përdorimeve qoftë të ndonjë ndërkombëtar. Edhe gjatë protestës së 16 marsit, kur një grup mbështetësish të opozitës u përplasën me policinë pasi tentuan të hyjnë në rrethimin e parlamentit, presidenti Meta bëri thirrje për demonstrim paqësor dhe ruajtje të qetësisë. Ai u kërkoi të gjithëve të evitonin konfrontimet dhe të qëndronin larg provokimeve. Partia Socialiste do të mbledh të shtunën kongresin elektoral në funksion të zgjedhjeve lokale, të cilat do të mbahen në qershor. Agenda e kongresit është përcaktuar në mbledhjen që ka mbajtur kryesia e partisë. Do ndjekim detaje përmes kronikës mbi. Të shtunën e 23 marsit, socialistët do të mbledhin kongresin elektoral. Kryesia e Partisë Socialiste e mbledhur nga kryeministri këtë të hënë ka miratuar agendën e kongresit që është i konceptuar si ndarë në 3 sesione. Në pjesën e parë të kongresit do të sillen shembujt e suksesit nga qevericia lokale, por nuk do të zbulohen kandidatët për kryetar bashkie, por vetëm listat e kandidatëve për këshilltar bashkiak në kryeqytet. Platforma e bashkëqeverisjes dhe pakti për universitetet do të zënë 2 sesionet e radhës së kongresit. Burimet e televizionit Klan thonë se çdo bashki do të përfaqësohet me 700 deri 1000 delegatë dhe të ftuar, që do të përshkojnë bulevardin Dëshmorët e Kombit në këmbë, për t'u drejtuar pallatit kongreseve, ku do të mbahet mbledhja e forumit më të lartë të socialistëve. Tesa është vendosur t'i dërgohet dhe liderit historik të socialistëve, Fatos Nanos, siç është vepruar dhe në kongreset e fundit, por nuk dihet nëse ai do të jetë pjesë e tij. Gjatë paradites, kryeministri ka drejtuar dhe mbledhjen e grupit parlamentar, ku ka kërkuar përfaqësuesve të Komisionit të Ligjeve, që brenda seancës së radhës, që do të mbahet këtë të njëjtë, të sjellin propozimet për ashpërsimin e ndëshkimeve, për çdo rast kur sulmohen anëtarët e kabinetit qeveritar, deputetët apo kryebashkiakët. Deputetëve ju është komunikuar dhe vendimi se Damian Gjiknuri do të drejtojë reformën zgjedhore dhe do të marrë detyrën e sekretarit për çështjet zgjedhore në Partinë Socialiste, detyra që më parë mbaheshin nga ministri aktual i Bujqësisë Bledi Çuçi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka bërë thirrje partive politike që të dorëzojnë brenda ditës së sotme listat për anëtarë dhe sekretarë të KZAZ-ve se takon zgjedhjeve vendore, ndërkohë Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk kanë marrë ende një vendim se takon kësaj procedura. Në bazë të ligjit, partitë politike duhet të dorëzojnë brenda orës 24 listat e kandidatëve për anëtarë dhe sekretarë të KZAZ-ve për zgjedhjet e pushtetit vendor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u ka bërë thirrje subjekteve politike të respektojnë afatin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është i vendosur të mos mirëkuptojë dhe as tolerojë vonesat në propozime. Ndaj kërkon partive politike që të depozitojnë urgjent propozimet e tyre për anëtarë të KZAZ-ve brenda ditës së sotme dhe të mos bëhen shkak për cënimin e administrimit të procesit zgjedhor. Pas këtij apeli, Partia Socialiste ka dorëzuar emrat e kandidatëve të KZAZ-ve. Kryetaria për Tiranën, Blerina Gjulameti, theksoi se 30 qershori është sfida e radhës dhe se PS do të jetë aty me vëmendjen tek njerëzit për të përmirësuar çdo ditë më shumë projektin e madh për Shqipërinë që duam. Ndërkohë që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ende nuk kanë marrë një vendim nëse do të dërgojnë emrat e tyre pranë KQZ-s. Prezenca e OSBE-s u ka bërë thirrje këtyre partive të respektojnë afatin për të propozuar komisionerët për zonat e administrimit zgjedhor. I kujton opozitës se zgjedhjet janë e vetmja rrugë për të ardhur në pushtet. Partia Demokratike nuk ka ende një datë se kur do të organizohet protesta e radhës pas takimit me kolegjin e kryetarëve. Lulzim Basha ka theksuar vetëm se protestat do të vazhdojnë dhe se ato do të fuqizohen nga java. Opozita nuk ka një datë për protestën e radhës, ndonse të njëjtën ku vendi do të mblidhet në orën 10 në seancë plenare.
Kolegji i kryetarëve të Partisë Demokratike e mbledhur për më shumë se 2 orë në Selim Blu doli pa një vendim. Por Lulzim Basha pas takimit tha se protesta do të vazhdojnë deri në rrëzimin e qeverisë dhe mbajtjen e zgjedhjeve të lira e të ndershme. Do t'ju informojmë për çdo datë dhe për çdo zhvillim. Vendimi i kryesisë është në fuqi, këto janë takime organizative, protestat do të vazhdojnë dhe do të fuqizohen nga dita në ditë, nga java në javë, derisa të realizojmë atë që do çdo shqiptar, zgjedhje të lira të ndershme, një qeveri nga populli, për popullin dhe të popullit. Gjithçka po mbahet diskrete sikundër në protestën e 16 marsit, që nisi si një tubim marshimi rreth kryeministrisë e që më pas degeneroi në dhunë përpara parlamentit. Kjo flet qartësi për një strategji të re të Lulzim Bashës, të cilën nuk e ka ndarë as me krerët e PD-s në rrethe gjatë takimit që pati me ta, nëse te njëjtën do të protestohet apo jo përpara parlamentit. Të lidhur me situatën më të fundit politike që është krijuar në vend, ka patur një reagim edhe nga ana e ambasadores gjermane në vendin tonë. Suzan Schuci ka kujtuar opozitës që në demokraci parlamenti është vendi kryesor për zhvillimin e debatit politik mes partive. Ne respektojmë vendimin e secili deputet dhe të pasuesve të tyre në lista për dorëzimin, pranimin apo refuzimin e mandateve. Ajo ka folur edhe për realizimin e reformave që janë kusht për integrimin e vendit, përshëndes faktin që edhe pse ngadalë reforma në drejtësi po ecën përpara në mënyrë të pandërprerë. Ajo theksoi se Gjermania pret hapa të tjerë përpara edhe në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Diplomatia shprehu rezerva për reformën zgjedhore, shprehim keqardhjen e madhe që me gjithë bashkëpunimin fillimisht mirë mes shumicës dhe opozitës, reforma zgjedhore deri më tani nuk është miratuar. Zbatimi i rekomandimeve të OSBE-ut mbetet një komponent i rëndësishëm në ndërtimin e një sistemi zgjedhor solid në Shqipëri, mbyll reagimin ambasadoria gjermane në Tiranë. Prokuroria e përkohshme Arta Marku ka sulmuar prokurorët. Ajo thotë se besueshmëria e publikut tek organi i akuzës ka rënë dhe se prokurorët janë duke abuzuar me pavarësinë pasi mungojnë mekanizmat për të kontrolluar vendimet e tyre. Në mungesë të këtyre mekanizmave, pavarësia nuk është asgjë tjetër, veçse një mundësi e artë për abuzim. Kështu u shpreh kryeprokuroria e përkohshme Arta Marku mbi mosfunksionimin e mekanizmave kontrollues ndaj prokurorëve. Sipas saj, prokurori i përgjithshëm është në pamundësi për të marrë masa disiplinore për shkak të ligjit të ndryshuar. Ajo zgjidhjen e shikon vetëm politike në kushtet kur nuk është ngritur Inspektoriati i Lartë i Drejtësisë dhe është fuqizuar ligji i statusit të gjyqtarit dhe prokurorit nga gjykata kushtetuese. I bëj thirrje kuvendit të miratoj sa më shpejt të jetë e mundur ndryshimet ligjore si rezultat i vakumin që krijoi vendimi i gjykatës kushtetuese. Është bërë hetimi disiplinor dhe më pas procedura është ndërprerë në mungesë të kompetencës dhe në kushtet kur inspektori i lartë i drejtësisë nuk është zgjedhur ende, edhe nëse do kishte inspektor të lartë të drejtësisë, përsëri nuk do kishte procedime disiplinore për magjistratët. Gjykata kushtetuese ka shfuqizuar si në kundërshtim me kushtetutën të gjitha parashikimet ligjore që përcaktonin se cilat sjellje apo veprimet magjistratëve përbënin shkelje disiplinore. Numri 1 i akuzës ishte në Durrës në analizën e kësaj prokurorie ku shprehu shqetësimin për nivelin e lartë të kriminalitetit në këtë prokurori, ku shqetësimi kryesor vazhdon të jetë kontrabanda nga porti i qytetit. Deputetët e Komisionit Parlamentar të Sigurisë kanë kërkuar kreut të shërbimit për çështjet e brendshme dhe ankesave në Policinë e Shtetit të verifikojë lishmërinë e lëvizjeve të fundit në radhët drejtuese të uniformave blu. Lëvizjet e fundit në radhët e Policisë së Shtetit janë bërë çështje në një mbledhje me dyert të mbyllura të Komisionit Parlamentar të Sigurisë Kombëtare dhe Kreut të Shërbimit për Çështjet e Brendshme dhe Ankesat Muhamet Rumbullaku. Ai ishte thirrur për të raportuar mbi punën vjetore të institucionit që drejton, por deputetët e komisionit i kërkuan Rumbullakut që të kryejë verifikimet mbi emërimet dhe shkarkimet e fundit në radhët e policisë në nivel drejtuesish. Pak ditë më parë shkarkuar nga detyra drejtori i policisë së Tiranës Kastriot Skënderaj. Në Durrës është shkarkuar drejtoresha e kufirit dhe migracionit Lindita Nushi dhe postin e saj ka zënë Due Doçi. Ndryshime ka patur edhe në drejtoritë e Vlorës dhe të Fierit. Seanca ka zgjatur për rreth 2 orë, burime than për televizionin Klan se një problem shqetësues që ka ngritur kreu i SHQBA-s është edhe përdorimi i institucionit nga drejtuesit e Ministrisë së Brendshme duke kërkuar ndryshime në ligj që ai të kthehet në një organizëm të pavarur.
Mësohet se kreu i SHBA-s ka kërkuar të rritet numri i punonjësve, por edhe i kapaciteteve logjistike. Një tjetër kërkesë ishte edhe vetingu në radhët e policisë. SHBA me propozimet e reja ligjore pritet të vetojë uniformat blu, por më parë deputetët e Komisionit të Ligjeve duhet të votojnë pro këtyre ndryshimeve që më pas t'i kalojnë parlamentit. 2 ditë më parë në policinë e Vlorës është dorëzuar ish efektivi i kësaj drejtorie Renato Avdyli. Ai ishte shpallur në kërkim si pjesë e grupit të Treblovës që kishte kultivuar mira rrënjë kanabis gjatë vitit 2016. Ish polici Renato Avdyli është dorëzuar 2 ditë më parë në drejtorinë e Vlorës. Ai ishte shpallur në kërkim për 3 vjetër si pjesëtar i një grupi të strukturuar kriminal, i cili kultivoi në Treblov të Vlorës më shumë se 2.4 ton kanabis. Mbi ish efektivin rëndon akuza e shpërdorimit të detyrës, pasi nuk ka raportuar mbi parcelat e ashashit të kësaj zone. Mësohet se për dorëzimin e tij është negociuar me familjarët. Ai fillimisht u hetua si pjesë e grupit kriminal, por më pas dosja u dërgua në Vlorë nga krimet e rënda për mos kompetencë. Në prill të 2018-s gjykata shkallës së parë për krimet e rënda dënoi me 19 vite e 6 muaj burg 4 persona të cilët u arrestuan si kultivues të këtyre parcelave. Me 6 vite heqje liriu u dënua Taulant Haxhiraj, 5 vite e 4 muaj u dhan për Shkëlqim Koçiajn dhe Marios Bajramin, ndërsa 2 vite e 8 muaj burg për Gjovalin Bacon. Sipas prokurorisë, këto parcela ishin pronë e vëllezërve Mojsi dhe Florian Habilaj, nga ku filloi hetimi në Shqipëri për këtë grup kriminal. Fermerët e kryeqytetit tashmë kanë një pikë të përbashkët në shërbim të tyre. Aty ka qenë i pranishëm kryeministri Edi Rama, i cili u bëri thirrje atyre të aplikojnë për fondet të cilat janë vendosur për bujqësinë. Ndërsa inauguroi agropikën e re të çelur në Tiranë, e cila është në shërbim të fshatrave të kryeqytetit, kryeministri Edi Rama tha se tashmë fermerët mund të përfitojnë nga fondet e qeverisë dhe ato të Bashkimit Evropian për prodhimin e tyre bujqësore e blektoral. Kushdo që do realisht punojë dhe të investojë në bujqësi duhet mësohen që bujqësia është e lidhur me tregun. Nuk mundet ti të rrish vetëm në një parcel, të mbjellësh çat vjen në mend, jashtë kontekstit të nevojave të tregut dhe pastaj thuash pse s'më shitet, hajde po dal, po hedh në rrugë, po hedh në lumë. Bëhet fjalë për rreth 36.000 familje bujqësore, të cilat mund të vinë të marrin shërbimin në këtë pikë. Rama u kërkoi fermerëve që të regjistrohen për të përfituar nga fondet e Bashkimit Evropian. Kreu i qeverisë bashkëbisedoi edhe me 4 studente ekselente, të cilat janë punësuar pranë Agjencisë për Zhvillimin Bujqësor dhe Rural, si pjesë e paktit për universitetin. Vendimi i tregtarëve të mëdhenj për të mos ta mbajtur ata peshën e TVSH-s pas uljes së kompensimit duket se ka sjellë edhe problemet e para. Grumbulluesit kanë refuzuar që ta blenë mallin, ndërsa fermerët shprehen se kjo do t'i falimentojë. Bizneset e fermave të prodhimit të qumshtit ndodhen udh kryq, pasi që prej të martës, ata nuk do të dinë më se ku do të shesin prodhimet e tyre. Flutura Gjeka ka 16 vjet që punon në blegtori, biznes të cilin tregon se ka filluar me sakrifica dhe që e ka zgjeruar nga pak çdo vit, por për të kjo është dita e fundit që po bën mjeljen e baktive. Nuk punojnë grumbulluesit me 14% që ka vënë shteti. Me tokat, me të gjitha që siç po hecën dhe moti, ne falimentuam. Ndihmën e shtetit e kemi zero. Ajo thotë se që prej të martës, tregtarët vendas do të refuzojnë të blenë prodhimet e tyre. Shkak është ndryshimi ligjor i dhjetorit, ku është ulur kompensimi për tatimin mbi vlerën e shtuar për fermerët nga 20 në 6%, çka detyron ata që të shesin dhe më lirë produktet. Do të romi, do të heqim lop. Ulja e kompensimit të TVSH-s për fermerët, po detyron edhe blegtorët e biçukasit në Divjak që të shesin baktitet e emigrojnë. Do të heqim lop gjitha, të barin çka këtu do ta djeg, s'kam çaj bëjmë. A do ikim, ku dalim. Me këtë po ushqimi nuk kemi ma. Emigrimi është vetëm që të ikim në ky vend, se s'ka ma. Një tjetër protestë e madhe e fermerëve e blegtorëve është lajmëruar në Lusht, ndërsa grumbulluesit kanë marrë vendimin për të mos blerë më lënë të parë në tregun vendas. Rënja e prodhimit të energjisë elektrike ka ulur eksportet për janarin dhe për shkurtin në masën 6.3%. Ulja e prodhimit të energjisë elektrike në muajt e dimrit
ka goditur fuqinë eksportuese të vendit, çka pritet të japë një efekt të konsiderueshëm edhe në rritjen ekonomike për këtë periudhë. Për 2 muajt e parë të vitit, eksportet kanë rënë me 6.3% krahasuar me një vit më parë. Në total, për janarin dhe shkurtin, Shqipëria ka eksportuar $27 milion më pak mallra. Tregtia jashtë vendit është ulur edhe për grupin e mineraleve, metaleve dhe materialeve të ndërtimit, ku shitja e tyre ka rënë me 2.8% për shkurtin, ndërsa shitjet e industrisë fasone janë ulur me 0.3%. E kundërta ka ndodhur me importet, të cilat janë rritur me 8.1%, ku peshën kryesore ka dhënë blerja e energjisë elektrike. Ky grup është rritur me 6.5% krahasuar me një vit më parë. Vetëm për 2 muajt e këtij viti, energjia elektrike e bler në tregun vendas dhe ato të jashtëm llogaritet të kap shifrën e 60 milionë eurove. Nepotizmi dhe korrupsioni rezultojnë që të jenë 2 problemet më të mëdha me të cilat aktualisht është duke u përballur Kosova. Ambasadori britanik në Prishtinë thotë se punësimet politike janë më të theksuara gjatë këtij viti. Kunata e kryeministrit Ramush Haradinaj është emëruar zëvendës drejtoresh e financave në Telekomin e Kosovës. Djemtë dhe nuset e deputetëve e ministrave të AAK-s, miqt e deputetëve të PDK-s e familjar të tjerë të antarëve të nismës janë vetëm disa nga aferat e punësimeve partijake në Telekom, kompani kjo në prag të falimentimit. Ambasadori britanik në Kosovë, Rory O'Connell, thotë se korrupsioni dhe nepotizmi janë 2 probleme më serioze me të cilat po përballet Kosova. Një qasje e tillë që penalizon profesionalitetin në favor të nepotizmit, po shkatërron institucionet siç po shohim gjithë në rastin e postës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, që është edhe kryetari i PDK-s, ka thënë se politika ka humbur besimin e qytetarëve dhe si rrjedhoi e kësaj qytetarët po largohen nga vendi. Duhet ndalur kjo praktikë që kush e ka ma sapërt i pushtetin me i punësu njerëz të vetë. Duhet ta pranojmë që kemi edhe lëshime, edhe kemi edhe dame, por me cilat duhet përballemi. Ditë më parë, ambasada amerikane dhe ajo britanike kanë reaguar lidhur me vendimin e Kuvendit të Kosovës për të zgjedhur Naser Shalën, drejtor të sekretariatit të Agjencisë Kosovare për verifikim dhe krahasim të pronës. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Pas analizimit të njërës prej kutive të zeza, duket se janë zbuluar dhe shkaqet e rrëzimit Ethiopian Airlines, ku vdiqën 157 persona, duket se shkak ka qenë një problem në përcaktimin e lartësisë. Shkaku i rrëzimit të avionit Ethiopian Airlines me 157 persona në bord është shumë i ngjashëm me atë të Lion Air në Indonezi në muajin tetor, ku humbën jetën 189 persona. Në këtë përfundim dolën autoritetet etiopiane pas analizimit paraprak të njërës prej kutive të zeza. Me shumë gjas, tragjedia erdhi pas informacioneve të pasakta që u janë dhënë pilotëve për lartësinë. Shihni në këtë grafik trajektoren që kanë përshkuar të 2 avionet e rrëzuar. Në rastin e parë, avioni i Lion Air është ngjitur me 1500 këmbë lartësi dhe ka zbritur në kuotën e mëparshme brenda 7 minutave. Të njëjtën trajektore ka bërë edhe Boeingu etiopian, por shumë më shpejt, për 2 minuta. Në të 2 rastet e tragjedive ajrore, avioni është i të njëjtit model Boeing 737 Max 8. Agjencia Europiane e Aviacionit urdhëroi pezullimin e fluturimit të këtij modeli në Europë. Të njëjtin vendim e mori edhe Shqipëria, ndërsa më pas edhe vetë Boeing ndaloi fluturimin e të gjithë avionëve 737 Max 8 dhe Max 9 deri në qartësimin e situatës. Dhe me sportin kemi ardhur në fund, mos humbisni transmetimet tona në vijim, bashkë mirupafshim.